si shpëndodhi një ditë? Një kompani bëj një pyetje, them, cili është shqitimi i mirë në kompani? Edhe gjithë, thonë, ai që flet më bukur, ai që ka më shumë vite eksperiencë, ai që njeh më mirë produktin, ai që arrin ta bindi klientin, ai që arrin që atë të shesi mallin skarco. Atë që s'bën, atë që se blen njëri, atë të shesi, apo lloj-lloj përkufizimesh. E vetëm mënyrë se cili është shqitësimi i mirë në kompani është vlera. Sa shet ai? Në qoftë se ti shet shumë, je shqitësimi i mirë. Në qoftë se ti shet pak, je shqitësimi i keq. Numri është ajo që vlerëson ty a je, apo nuk je, do përten, numri është ajo se sa i sa ti je ti. Nuk është diçka që ka të bëjë me pjesën e paraqitjes jashtme, nuk ka të bëjë diçka me prejardhjen, nuk ka të bëjë me asgjë nga këto. Nuk dua që të panalizoj njëri edhe të më shiko se kshu, apo se kshu, apo se kshu. Gjithë çështja është që shqitësimi i mirë është ai që shet më shumë. Në qoftë se unë dua të vë një matës krahasimor shqitësi më të mirë, por ka një kleç këtu se duhet vendosësh sa kushte që të kemë të gjitha të njëjtat kushte, po për këtë mund të flasim posaçërisht për biznesin tënd. Atëherë ti je shumë transparent me stafin edhe i thua, shiko, këto janë shitjet e tua, edhe kjo është vlera jote. Neve gjithë mendojmë që ne jemi më të mirët, por kush e përcakton më të mirët? Përcakton tregu. Klienti ka një që quhet certifikat mirënjohje. Edhe ajo certifikat mirënjohje, domethën lek, money. Edhe në qoftë se ai të paguan, do të thotë që ti je një shitës i mirë. Nëse ai nuk të paguan, do të thotë që ti nuk je një shitës i mirë. Gjithmonë shitja fillon në momentin që klienti kundërshton. Në qoftë se klienti kundërshton, atëhere ai ka filluar të kuptoj për ka filluar të ketë ndërmend të bëj biznes me ty. Shitësimi i mirë është ai që më prapë harut. Shitësimi i mirë është ai që shet më shumë. Okej. Okay. Në një kompani ndodhi që shitësimi i mirë ishte drejtuesi i kompanisë. Edhe nuk është rastësi. Edhe nga analizat që bëm, doli që një kontratë që drejtuesi bënte, barazi me 6 muaj punë të agentit më të ri që këshin marrë të shitjes. Nga business activity që bëm një kalkulim të aktiviteteve të punës që ky drejtuesi bënte, ishte që ky pjesë më të madhe të kohës merreshte me stafin, edhe shumë pak kohë merreshte me klientin, apo merreshte me sistemin, apo merreshte me analizën e ti personale. Ky nuk ishte numër të vetin, target të vetin. Kjo që sugjeroj është kjo që neve mund të ulemi bashkë për biznesin tënë, si funksionon edhe si që shtek, por në qoftë se ti je në nivel drejtuesi, ruhu nga stafi, ki kujdes nga stafi, mos hargjo më shumë kohë se ç'duhet. Pse? Sepse po dëmton biznesin. Krijo mundësi që të krijosh po themi atë kuptimin e duhur të gjërave, pra trajnimin e duhur që ato dinë si të çesin, si të flasin, si të komunikojnë etj., por ruaj kohën tënde. 80% harxhoje kohën tënde me klientin tënd, sepse një kontratë jote e barazon me 6 muaj të atij. Nuk e di sa është tek biznesi yt, ne mund të ulemi ta kalkulojmë, por në përgjithësisht në për biznesin që kam bërë është nga 6 muaj, 3-4 muaj, më kupton? Sepse ka shumë një nivel shitjeje. Pra, shitja e një CEO-je është vlerë shumë e madhe. Shitja e një agenti është me vlerë shumë të ulët. Te ky agenti duhet të punojë 1 muaj, 2 muaj që të kapi një të këtij. Po sigur ky lart bëj 2. Hop, 1 vit. Po sigur bëj 3, 2 vjet. Pra, keni kujdes balancën dhe mos më thuaj që kam shumë punë, kam shumë punë, kam shumë punë. Ka probleme stafin, ka probleme këtu, kam probleme këtu. Analizo kohën, edhe analizo se sa lekë është ora jote. Nuk po flas sa paguash, por sa është në vlerë me klientët. Në qoftë se ti një kontratë barazi me 6 muaj stafit apo 3 muaj stafit, apo qoftë edhe 1 muaj stafit, lutem, fokuso tek shitjet e tua, edhe mos u merr shumë me stafin. Stafit jepja drejtimin e duhur, krijoj mundësinë që të rriten, zhvillohen, por kushdo me punu punon vet. Por mos rreziko shitjet e kompanisë. Shitjet e kompanisë varen nga ai që shet më shumë, nga shitësi më i mirë. Edhe shitësi më i mirë je ti. Kështu që lutem, ki kujdes, nëse ti je pronar biznesi, lutem fokuso te shitjet. Nëse ti je drejtues biznesi apo je drejtues shitjesh, të lutem fokuso te shitjet.
Në qovë se e agent i ri, të lutën fokusot të shitit. Biznesi barazi me shitje. Aty kuptohet klienti, kuptohet problemet e klientit edhe kuptohet nevoja për zgjerim apo për zhvillim. Okej? Nëse dëshiron që mund të bëjmë një kalkulim bashk, më shkruaj në mesazh në WhatsApp edhe bashkë mund të lëmë një takim. Deri atëherë, mirpres.